I shefi i sigurisë burgut të Durrësit, Bledar Toçi, njeriu që u arrestua për ekzekutimin e Dritan Haxhollit brenda shtëpisë së Marsida Qatjas në Kavaj, është liruar nga qelia. Togat e Zeza kanë pranuar kërkesën e tij duke ndryshuar masën e sigurisë nga arrest me burg në detyrim paraqitje 2 herë në muaj. Çështja e kësaj vrasjeje shkoi për gjykim 3 javë më parë në gjykatën e Kavajës, ku mor dhe vendimi për lirimin e autorit të vrasjes, Bledar Toçi. Ngjarja e rënd ka ndodhur më 10 tetor të vitit kaluar, ku brenda në banesën e Marsida Qatjas ishin grumbulluar disa persona, midis të cilve dhe Bledar Toçi. Ata u konstatuan se po konsumonin kokainë. Nuk kaloi shumë kur në mjediset e jashme të apartamentit të Qatjas, në katin e parë, është faqur Dritan Haxholli, i cili ka këmbgulur të takoj me çdo kusht Marsida Qatjan, me të cilën dyshoi se kishte pasur marrëdhënie intime. Por me vete, Haxholli ka pasur edhe një automatik Kalashnikov, dhe pasi i ka parë Bledar Toçin brenda në banesë, ka hapur zjarr në drejtim të tij 2 herë dhe një nga plumbat e ka kapur në qafë Toçin. Ky i fundit që kishte me vete armën e shërbimit, një pistolet, ka qelluar plot 16 herë, duke lënë të vdekur brenda në banesën e Marsida Qatjas Dritan Haxhollin. Policia në vend ngjarje gjeti një pellgë gjaku në dyshemen e apartamentit, ndërkohë sekuestroi sasinë e kokainës në pjata, armët e zjarrit dhe gëzhojat. Nga ngjarja, ku edhe vetë mbeti i plagosur, Toçi u akuzua për dy vepra penale, prodhim dhe shitje të lëndëve narkotike dhe vrasje në kapërcim të vetëmbrojtjes së nevojshme.